Në grupet ka. Dakor, 15 minuta për zotin Noka, ndërkohë që do iqet nga lista. Në fakt, do doja këtu të ishte ajo që ka firmosur një letër paqavure ku këshilltarin e emruar të kryeministrit e konsideron çështje private, megjithse është një këshilltar që paguhet, që është paguar 7000 euro në muaj me taksat e qytetarëve shqiptar. Do doja të ishte këtu të na dëgjonte ajo zonja private që këshilltarin mafioz të kryeministrit, që këshilltarin trafikant të kryeministrit e konsideron si një çështje krejt normale. Do doja këtu të ishte edhe kjo zonja që përfaqëson arkitektin e bursës së vdekjes që kanë katandisur spitalet shqiptare si të ishin spitale pas një lufte. Do doja këtu të ishte të dëgjonte se akseleratori i spitalit onkologjik, me gjithë se nuk i vefaj pëse së mërvesh nga ajo qështje, sot e kësaj dite, me gjithë se ka shpërthyre skandali, është duke rezatuar vdekje në spitalin onkologjik dhe asgjë s'është bërë për ta çmontuar dhe për ta eliminuar radioaktivitetin që ai përhap çdo ditë tek pacientët dhe tek stafi mjekësor i onkologjikut. Do doja këtu të jepte llogari edhe për spitalet e mbyllura. Shkonin has, si e ka mbyllur spitalin. Por këta janë mësuar vetëm me propagandë dhe gënje se diçka do të ngelet në trurin dhe në mendjen e njerëzve. Nuk besoj unë që ka një qeveri në botë më pak legjitime se kjo qeveria e Rilindjes. Nuk besoj se ka qeveri në botë më të korruptuar se kjo, pasi kjo është qeveria e korruptuar gjerë në palcë, me bashkëpunëtorët më të ngushtë të kryeministrit të zhytur në afera dhe që disa prej tyre janë në burg, e faktuar që qeveria që nuk ishte të ngopur duke vjedhur taksat dhe fondet e shqiptarve, arriti të vjedhë edhe fondet e Bashkimit Evropian dhe t'i lërë fermerët shqiptar me gisht në gojë sot e kësaj dite. E faktuar si qeveria që ndau 450 milion euro taksat shqiptarve për incineratorët inekzistent. E faktuar si qeveria më e inkriminuar në histori, e zhytur e tëra, kokë e këmbë në krim, me krerët e bandave shtabe elektorale të Edi Ramës dhe të Rilindjes, e faktuar si shumica që prodhoi organizatën kriminale 5D të vjedhjes 100%, e pa imagjinuar ndonjëherë nga një shoqëri kjo, e pa dëgjuar dhe e pa njohur gjëkundi në botë. Ju jeni të faktuar si qeveria që solli varfëri dhe mjerim, si qeveria që detyroi 1 milion shqiptar të braktisin vendin, gjë që s'e kishte bërë dot kush, asnjë pushtues nga më barbarët që kanë qenë. E faktuar si qeveria që i dha namin Shqipërisë si Kolumbia e Europës. E faktuar si qeveria që pjesën dërmuese të GDP-së e zën paratë e zezat të drogës dhe të korrupsionit. E faktuar si qeveria që nuk lejon zgjedhje të lira dhe të ndeshme dhe që votën e trajton si mall tregu dhe jo si vullnet i shenjt i shpirtrave të lirë. E faktuar si qeveria që ndjek dhe përndjek politikisht opozitën dhe që ka bërë gjithçka ta përçaj dhe ta zgjësoj atë. E faktuar si qeveria dhe si kryeministri që korruptoi shefin e FBI-t për të likuiduar përfundimisht kundështarin politik. Ndaj
por ballë një qeverie të tillë ka vetëm një rrugë. Mosbindje civile dhe kryengritje. Ndaj 11 dhjetori është hapi i parë. 11 të korriku, fali. 11 korriku është hapi i parë. 11 korriku është dita ku shqiptarët do të vëshojnë në bulevardin dëshmorët e kombit për para simbolit të së keqes, për të protestuar dhe për t'i thënë dalë. Dashu qytetar, kjo është e faktuar si një mazhërancë që premtoi drejtësi dhe ju dha pa drejtësi. E kapi dhe shëndroi Shqipërinë si të vetmin vend të Europës me drejtësi politike. Me skap dumanin e partisë, me Irenën me 5 mbiemra të dënuar në Greqi, por që për hir të partishmërisë që ajo demonstron, e trajtuat dhe e bët shëmbëlltyrën e drejtësisë, dhe që të dy me skap dumanin po mbrojnë Lali Vjesin me vetmohim, duke copëzuar dosjen dhe duke fshehur male dhe prova dhe fakte. Dhe gjithë Shqipëria i njeh këto prova dhe fakte. Është rënditur i madh dhe i vogël, por duman drejtësia dhe Irena e ekstraduar nga Greqia nuk shohin dhe jo më të guxojnë as të përmendin emrin Lali Vjesit. Palere më ta akuzojnë si shtot ligji, si kreu në një organizate kriminale 5D. Jo, akuzë nuk bëhet fjalë, dosjet flenë. Prandaj shqiptarët do të ngrihen në protest me 11 korrik në ora 20. Sepse nga ana tjetër, skap dumani dhe Irena, gjoka, maneku, shpata, ku dijon, shfrin mlef të pa fundëm kundër opozitës dhe duke shkelur kushtetutën, si tishte një rogzin, burgosin politikisht liderin e saj. Ndaj shqiptarët me 11 korrik në ora 20 do të vërshojnë në bulevardin dëshmorët e kombit të protestojnë për drejtësinë që duhet, për drejtësinë që duan dhe jo për drejtësinë e dumanit me ferman të sultanit. Do të protestojnë për lirimin e liderit të opozitës, si vetimi i burgosur politik në Europë. Për drejtësinë e vërtetë dhe jo atë të partisë. Do protestojnë shqiptarët më 11 korrik në ora 20 në bulevardin dëshmorët e kombit për një drejtësi të bazuar në ligj dhe jo drejtësi që urdhërohet dhe komandohet në maliq. Të dashur miq, shqiptarët kanë 1001 arsye për të protestuar kundër Alibabës dhe 40 hajdutëve të tij. Kjo këtu, mrapa, nuk është qeveri. Në këto karrige është një kast hajdutësh. Pavarësisht se ka kohë që më i kontestuar i tyre, më i korruptuar i tyre dhe më i inkriminuar i tyre mungon. Por këta janë simbol i korrupsionit dhe i inkriminimit. Me këtë kast plaçkicisht, Shqipëria sot është për fatkeq vendi më i varfër në Europë, me të ardhurat më të pakta për frymë, me fuqinë konsumatore më të ulët. 44% e popullsisë janë nën kërcënimin e varfërisë. 47% e fëmijëve janë të keq ushqyer, pasoja të rënda për zhvillimin e tyre nesër dhe për shoqërinë nesër. Këtë nuk e thot ajo opozita që ju e keni shpallur armik. Jo, jo, e thot UNICEF, një organizatë prestigjioze ndërkombëtare. Çmimet e sportës janë më të larta në Europë, fal kësaj kaste hajdutësh dhe të inkriminuarish, ndërsa pagat më të ulta në Europë, po fal Sultan Surrelit.
Shqiptarët sot janë qytetarët që paguajnë më shtrejt se kushdo tjetër në Europë shëndetësin. Me para xhepi, 60% e shpenzimeve të shëndetit shqiptarët i paguajnë nga xhepi. Dhe kjo ministrja e shëndetësisë vjen këtu dhe kakaris dokrar dhe pralla, a thua se na flet për hënën apo për Marsin dhe jo për tokën ku jetojnë shqiptarët. Shqiptarët janë shoqëria ku shëndetësia falas rezultoi një makt për çdo familje që është përballur me spitalin dhe që ka një dësmur. Ky onkologjiku i rënuar sot është pa medikamente. Taksoli mungon sot në këtë moment që po flasim. Të shkojmë te onkologjiku dhe të shikojmë. Në rast se ka taksol për dësmurët me kancer. Kjo këtu gënjeu, mashtroi sepse këta janë simbol edhe i babzisë po edhe i paftyrësisë. Ndaj me datën 11 korrik. Çdo qytetar që ka patur dhe ka një hall që është përplasur në dyert e shëndetësisë së Rilindjes, duhet dalë dhe do protestoj në ora 20 në bulevardin Dëshmorët e Kombit kundër krimit dhe korrupsionit në shëndetësi dhe kudo. Të dashur qytetar, kjo krize gjithanshme zgjidhjet vetëm me një mënyrë. Ajo është zgjidhja politike. Dhe zgjidhja politike kërkon krijimin e kushteve që qytetarët të shprehin të lirë vullnetin e tyre, të votojnë pa pengesa, pa trysni dhe pa kërcënim, pasi pa votë të lirë. Nuk ka shoqëri që përparon dhe ecën përpara. Pa votë të lirë dhe të shenjtruar, nuk ka shoqëri që mund thotë jam e emancipuar. Nuk ka shoqëri që mund integrohet në Europë. Tani që banda e pushtetit është në fund të mandatit, kanë filluar dhe nuk din çfarë shpikin për t'ju hedhur hinësyve shqiptarëve. Kanë shpikur komitete dhe komisione për qeverisje të mirë, po çfarë janë këto? Komitet për qeverisjen e mirë të qeverisjes më të keqe që ka parë historia e Shqipërisë. Komitet për luftë kundër korrupsionit të qeverisë më të korruptuar në historinë e Shqipërisë. Tani këta hajna ju din ju vlezër dhe motra shqiptar anëkënd, sikur jeni qorra dhe skuptoni. Sikur esni me sy mbyllas dhe ushqeni me propagandën që ju hedhin këta dhe me mashtrimet që ju bëjnë këta. Çdo ditë ju fyejnë dhe ju poshtrojnë. Çdo ditë ju tallin në mënyrën më cinike, tallja më perverse e pushtetit me qytetarët. Ndaj 11 korriku është dita që çdo shqiptar i fyer, i nëpërkëmbur, i vjedhur dhe i mashtruar të vëshojë në bulevardin Dëshmorët e Kombit në ora 20 për të reaguar kundër hajnave dhe bandës së pushtetit. Ndaj të dashur qytetar, i vetmi ilaç për shpëtimin e këti vëndi është që ne të institucionalizojmë votën e lirë. Vota e lirë i jep zhvillim dhe ndryshim këti vëndi. Por që të kemi një gjë bazike të tilë, një gjë kaq themelore, janë dy premisa, janë dy hapa që ne duhet t'i bëjmë. Janë kushtet për siguruar gardë të ndeshme dhe të barabart, janë rruga që duhet të nxjerrë Shqipërinë nga kriza. Qeveria teknike është kushti i parë. Qeveria teknike është kërkesa e parë e çdo shqiptari të lirë që e do këtë vend. Ku Edi Rama mos ketë mundësi të përsërisë më krimet elektorale masive që i ka përsëritur në këto 10 vite. Dhe lirimi i liderit të opozitës që prej 6 muajsh është i burgosur i politik i regjimit më kriminar dhe më korruptiv të Europës, pas i prov, pas i fakt dhe pas një akuz, është kërkesa e dytë e çdo shqiptari të lirë dhe të ndeshëm. Të dashur miq, vjedhja e votës dhe mbajtja e kundështarit në burg janë çmendurit që ndodhin vetëm në Shqipërinë, që fatkeqësisht është turp ta themi vend antar i NATO-s që sillet si në kohën e Bizantit.
Biles, jemi edhe pretendent për të antarësuar në B. Pa korrigjimin e këtyre dy padrejësive, nuk mund ketë kur Shqipëria normalitet dhe zhvillim normal. Ndaj shqiptarët do të protestojnë me 11 korrik në ora 20 për para kryeministrisë, për para shkaktarit të gjëmës të këti vëndi. Zotrin Hajdut të Rilindjes, vijimi në këtë kurs do të bëj kostor e pa përbalueshme nga ju 15 minuta. Po pra, 15 minuta dhe ju lasë edhe shtesë. Jo, pas mund të ketë një minuta, zoti Noga, të lutem të jemi serios. Ju lasë edhe shtesë, konkludoani. 15 minuta e konkluduar. 30 sekunda për të konkluduar. Si sot java, 11 korriku, do tjetë dita që daullet e popullit do të bien për ata që kanë vesh. 11 korriku do tjetë dita që sovrani do flasë me zërin e zvërtetës për tej propagandës. Do ushtoj a i zë që ka të merë gjdo hajdut dhe gjdo kriminel. 11 korrik, ora 20, në bulevardin dëshmor të kombit, për para selisë së krimit, për para selisë së drogës, për para selisë së korupcionit, për para selisë së kartelit të Sinaloas. 11 korrik, në ora 20, gjdo shqiptar, atje për të përcjellë zërin e ti dhe zërin e zvërtetë.